Gjiknuri me shjetës 30, a i vjen me një super makinë tjetër. Damian Gjiknuri ish ministri i infrastrukturës dhe energjisë me sa duket është i fiksuar pas automjeteve të shtrenjta. Edhe pse jo më ministër, ai në parlament paraqitet me makina të shtrenjta që pas heqjes së Mercedesit luksos që i kaloi ministres së re, Belinda Ballukut. Këtë të njëjtë ai u paraqit në kuvend me një makinë goxha të mirë, madje që ja kalonte edhe ministres.